Spektakli i Dancing with the Stars ka nisur mbrëmjen e djeshme me performanca elektrizuese dhe plot surpriza. Konkurentët kanë përjetuar emocionet e para, ndërsa nuk kanë munguar as kritika. Ashtu si që ishte paralajmëruar, lajmëruar, njënga surprizat ishte edhe performanca e Luizit, por jo si konkurentë a i ka kënduar për her të par vjen melodike pa ty të filmit në kuadrë të dashuris, ku a i ka rol protagonist Bora dhe Eno më ketë rast, ftoj në sken disa nga aktoret e kastit që janë pies e dëncing with the stars, por në rol të ndryshme. E këtu flasim për Olten, e cila është vendosur në rolin e juris, Enishe u konkurent dhe Luisi si surpriza e mbrëmjes ajo që vumre ishte indirefenca e Luizit dhe Oltës teksa sa u shfaqen në skenë dhe u pyetën për eksperiencën e tyre në film. Luizi fillimisht nuk dha asnjë koment, ndërsa ishte Olta ajo që theu akullin. Duke komentuar vijën melodike e gjithashtu duke përgëzuar Luizin për performimin e këngës, marrëdhënia e tensionuar mes Luizit dhe Oltës e ka zanë fillën që nga sheshi i xhirimit ku përflitet se ka patur përplasje të forta. Olta dhe Luizi praktikisht nuk kanë asnjë kontakt me njëri tjetrin. Madje dy protagonistët as nuk ndiqen në Instagram, si për t'i vënë bulën këtij raporti.